Do të flasim sot për botimin më të fundit të studiuesit, akademikut edhe botuesit ndriçim Kulla. Bëhet fjalë për një vepër voluminoze me tre vëllime, enciklopedia e mendimit antologjik shqiptar për periudhën, për vitet 1807-1957. Kam të ftuar sot zotin ndriçim Kulla. Përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje. Është një punë voluminoze juaja, janë gati 30 vite studime, apo jo? Dhe pse vendoset që të mereshit me një vepër të tillë kaq voluminoze? Është një punë që më ka shoqëruar, ose ta themi ndryshe, kam punuar paralelisht me duke bërë edhe punë të tjera. Është një punë që un kam pas një raport të përditshëm se nuk është studimi profesioni im. Asnjëherë unë nuk kam qenë studiues i subvencionuar ose i paguar nga shteti. Kjo ka qenë i dedikohet pasionit që unë kam për dietë, si shumë e shumë të tjerë. Veçanta është se këto janë dije që kanë të bëjnë me trashëgimin ton mendore se intelektuale. Janë, është një lloj literature e cila ndryshon nga shumë vendet e tjera të botës, jo për cilësin, më të themi, ajo është për të diskutuar, por ndryshon për faktin se kjo lloj literature, se shumica e kësaj që kam botuar unë, ka qenë e ndaluar. Ka qenë një literaturë e përgojuar, anatemuar, e bërë gogol, sepse autorët e saj, autorët e kësaj literature dhe këti mendimi, që unë kam munduar, jam munduar që t'ju sjellë lexhues shqiptar, kanë qenë njerëzit të cilët për qëndrimet ndryshme që kanë mbajtur, o i kanë shprehur në mendimin e tyre nga ana e sistemit komunist, janë quajtur njerëz heretik për pushtetit dhe nuk i bënin mirë ideologjisë komuniste që njerëzit kishin një lidhje me këtë lloj dije. Për shembull, për kë autor bëhet fjalë dhe sa autor janë në total në përmbledhjen tuaj në këtë enciklopedi? Shumica e këtyre kanë qenur, disa kanë qenë të ndaluar, disa kanë qenë të parë me vëngër në gjuhën popullore, shtrëmër nga ana e pushtetit. Disa për ta janë thurur legjenda dhe në përbuzëse, le të marim këtu Mitat Frashin, ku zonte njeri që ta përmënte emrin e Mitat Frashit, të politikanit, të kulturologut dhe të diplomatit Mitat Frashi. As kush nuk ku zonte, për kundrazi, a i ishte bërë si një figurë shumë qesharake, po të kemi parasysh vjershat e Shefjet Musarajt, që e quen Lumos Këndi, alias Mitati, me jak të gjërë prej diplomati, do bëjmë luftë demore, dhe lumësit i popullë që na ke. Ka edhe autor të tjerë që këta i kanë gjirë këto loj figurash, sepse këto loj qëndrimesh subvencionoheshin nga ana e pushtetit në mënyrë që të qëndroni sa më lartë leksuesve shqiptarë. Ku them që janë shumica, po të kam parasysh, se këtu kemi 150 vjetë trashëgimi mendore, po të kem parasysh... Edhe periuda shumë të rëndësishme, në fakt. Unë e quaj rilindje kulturore, në qofë se Konica ka thënë shprejën e fashë mas pavarësis që e bëm Shqipërinë, politike, po duhet bëjmë shqiptarët. Pra duhet të ndryshojmë konstruksionin shpirtëror të shqiptarëve. U ndërtua me gjithë problemet që ka pas shteti ynë, që mbas 12 si karakterizuar nga paqëndrueshmëri politike, institucionale, anarkike shpeshherë,
sepse ishte një shtet në ndërtim, e Sipër, një shtet që ku europianët përsëri e shikonin Shqipërinë si një Turqi e vogël dhe hezitonin që ta ndihmojnë siç ndihmuan serbët ose grekët e tjera për të ndërtuar shtetin. Ne na lanë në mëshirën tonë, në fatin e vet, në fatin tonë tragjik. Dhe nuk u kujdesën, nuk treguan atë kujdes. Megjithatë, në vitet 30 pati një periudhë të ndritur kulturore, të mendim njerëzit idealist të Shqipërisë, duke ardhur edhe nga diaspora, si që ishte rasti Branko Merxhanit, edhe imitat Frashit, më të themi, me di Frashit, të cilën në mënyra të ndryshme krijuan edhe një shkollë, atë që quhej shkolla e neoshqiptarizmës, që e cila kishte si program kulturor ndryshimin e brendshëm të shqiptarëve. Kam parasysh një shkrim të Branko Merxhanit, i cili sapo ishte kthyer, sepse është një intelektual që unë i referohem shpesh, sepse kam parë tek ai shembullin e një intelektuali të ndritur të një, nuk them filozofik, po të një njeriu që filozofinë dhe psikologjinë dhe sociologjinë, domthonë dijet e tij që kishte marrë perëndim në Turqi, po kishte studiuar në shkollat e perëndimit në Turqi, i shfrytëzonte në mënyrë krijuese, duke patur parasysh këtë, mendoj se ajo që thoshte Konica u materializua nga kjo shkollë mendimi dhe nga shkolla e klerikëve të Veriut, të cilët pothuajse në blok ishin të ndaluar dhe të përbuzur, të përçmuar, dhe nuk i lihej asnjë hapësirë vogël lexuesit shqiptar që të komunikonte me të dhe me tribunat që ata zgjodhën për të manifestuar idetë e tyre, siç ishte revista Ilidrikës, Leka, revistat e gazetat e tjera, ose revista Përpjekja Shqiptare e Branko Merxhanit dhe Evangel Koçës. Ju, zoti Kulla, ku jeni bazuar në realizimin e një enciklopedie të tillë kaq voluminoze? Kam përshtypjen se bibliografia duhet jetë vërtet shumë e pasur që keni përdorur. Po patjetër, ajo është shkencore, rigorozisht shkencore. Ajo është mbështetur tek puna hulumtuese. Unë kam qenë një radhë parë lexuesi kësaj lloj literature, të cilën kam filluar që ta lexoj jo hapur, po gjysmë fshehur, asaj që në kohën e komunizmit. E kam nisur me gazetat fillimisht për të ballafaquar nivelin e gazetarisë kohës komuniste dhe gazetarinë ose dhe publicistikën e para komunizmi, si që ishte publicistika e viteve 1920-1925. Gazetat pastaj, sepse dhe në gazetat mund bëtojnë shkrime, po mund bëtojnë dhe manifeste, të cilat janë ekuivalenti 10 librave, se po të lexojmë programin e formulat e neoshqiptarizmës të Branko Merxhanit, atje mendoj, kupton se kemi të bëjmë, jo, kemi të bëjmë me një ideologiko-kulturore dhe kombëtare, nuk kemi të bëjmë thjesht me një libër, është një manifest. Po, gazetat më nxitën ose më dhan atë, më injektuan kuriozitetin e madh, kureshtjen, interesimin, që unë të filloja të kërkoja më shumë, më dhan bibliografin, e nevojshme informacionin që çfarë duhet kërkoja dhe çfarë duhet lexoja. Dhe pikërisht këto lloj gazeta, shkrimet e tyre, analizat, recensionet, pamfletet, polemikat, pse të mos themi që ishin mjaft shëmbullore, jo vetëm nga etika që përdornin këta lloj intelektualësh, por edhe nga niveli, nga erudicioni që kishin, nga stili që përdornin, sa që të shkruash duhet keq edhe pak dashuri për atë që duhet të shkruash. Ato më dhan, radh par, ajo që unë e konsideroj si një
kontribut që dha antagonisht e një bibliografi për që unë të interesoja dhe çfarë duhet lexoja. Pra, ngadalë nga një lexues i thjesht, unë pa kuptuar, unë u bëra një hulumtues që mbas viteve të vendosjes së pluralizmit politik në Shqipëri, përsëri në mënyrë pa kuptuar ndjeja se kishta gjetur misionin e jetës time që këtë lloj literature në mënyrë shkencore, unë s'kam mbaruar për shkolla të tilla, unë gjuhë letërsi kam mbaruar, por pasioni nga njëherë këto i shkrin, këto vështirësi dhe të jep një formim që zvëndëson ndoshta edhe shkollat speciale që duhet merresh me këtë punë. Dhe unë fillova pastaj që ta ktheja në misionin e jetës time, sepse kisha kuptuar se këtu nuk kishim të bënim thjesht me një vepër, me dy ose me 10, kishim të bënim me një literaturë që mund ta quajmë ndryshe trashëgimia e munguar mendore e kombit shqiptar. Cila periudhë ju ka bërë më shumë përshtypje? Si është e ndarë njërë, se duhet këtë ndarje historike, kam përshtypje, periudha deri para, deri tek pavarësia dhe pas pavarësis, si e keni? U kam respektuar kriterin kronologjik. I farë njëre dhe ajo shtrirja ka qenë edhe pa konvencionale. E kam njësë 1807, është diçka simbolike, kur Ëngjël Mashi, arbëreshë Ëngjël Mashi, bëri një sprov dhe mbi gjëndjen e Shqipëris, mbi tradita dhe komit Shqipëta dhe gjëndjen e Shqipëris politike, historike, ekonomike, kulturore, që e botoj në një gazet në Kalabreze, dhe atje fillon mendimi, sigurisht ne duhet të jemi, falenderojmë gjithmonë dhe Buzukun, Budin dhe Bogdanin, po kjo ishte një mund të themi një kishte një mendim tepër që kishte të bënte me trajtesat fetare, teologjike etj. Është një shërbim i madh, ata i dhanë sinjalet e para, por stafetën e tyre ata dhanë sinjale për të tilla që zgjuan njerëz dhe e morën stafetën e këtyre dhe kthien kristalizuan në një mendim të vërtetë. Në me një ndim që ishte mendim historik, sociologik, psikologik dhe politik dhe shkencor, kuptohet. Nuk ishte një thjesht një mendim që mund të përdorej në ato trajtesat fetare. Dalemi tek një nga periudhat më të shumë diskutuara që është edhe ajo e komunizmit. Ju vetë, ndërsa keni realizuar këtë përmbledhje enciklopedike të mendimit shqiptar në atë periudhë, çfarë vënire më shumë? Nuk e shpjegova, dua ta plotësoj dhe unë e lash e ndërpreva në vitin 1957, sepse unë jam në këto tre vëllime kam trajtuar, kam respektuar një punë që ka të bëjë me mendimin e lirë. Mbas vitit 1957, pati të domethënë përpjekje dhe në vitin 1957, ose përreth atyre viteve, por gjithsesi në ato vite ajo u godit brutalisht. Dhe unë prandaj tash që kam respektuar shumë edhe një kriter, mund themi, konvencional, 1857-1957. Është ndarë në dy faza periudhën e pavarësisë dhe që nga 1919-a që u ndërtua, u njofë Shqipëria, dhe në që ka të bëjë me shpallin e pavarësisë, si u kime ndime frimzoi, u konsolidua, pastaj përpjeket që u bën për ndërtimin e shtetit shqiptar, që nga 1900, ose ai programi që u sa pëthash i ndërtimit e krijimit të Shqiptarit, i Shqipërisë së brëndshme, dhe e shtriva dhe 1950. Tu kemi të bëjmë me dy periuda pastaj, 1919, 1957 kam darë në dy periuda. Dhe këto janë pak kronologjike, po këtu kam darë dhe jam munduar që
të t'i trajtoj shuk edhe tematikisht. Nuk e kam shtirë më tej, jo se më kam muguar vullneti, por është një zonë, unë e kam quajtur e nxehtë, pak e komplikuar. Nuk mund të tregojmë një listë që të them, të shprehem që nuk ka pas mendim, edhe në kohën e komunizmit. Ka qenë një mendim, nuk ka qenë një mendim i lirë. Por edhe aty... Po pse deri në 57-ën ka qenë deri diku i lirë? Shiko, nuk ndahet me thik kjo. Ka pas tendenca të mendimit të lirë. Pastaj u godit brutalisht. Filloi të filloi represioni hapur, mënyrat e censurimit, të aneksimit e tjera, dhe në këtë periudh. Nuk mund të mendoj se edhe kjo periudhë duhet pasqyruar me një vjetër, vepër, duke përfshirë këtu edhe kohën e sotme. Është një periudhë pak e komplikuar, sepse është edhe emocioni në mes, janë pasionet që kjo duhet jetë më e konsultuar si periudhë. Dhe mendoj se duhet të distancohemi, duhet të largohemi nga këtë periudhë që se dashur pa dashur njeriu bëhet bartës i emocioneve, i ndikimeve të ndryshme. Nuk e di dhe unë se di, nuk e kuptoj as vetë, s'kam një program të qartë, domethënë, po e mendoj se dua ta kompletoj këtë punë, por nuk jam i qartë, a do më përkas mua kjo periudhë apo ndonjë tjetër, nuk e di. Përse na duhet një vepër e tillë sipas jush, zoti Kolla? Kujt mund t'i shërbej veç studiuesve dhe ekspertëve të fushës? Et vin po të bësh një intervistë pa e sofistikuar shumë bisedën për të të dhënë përgjigje pse duhet. Le të bësh një intervistë në një universitet. Provojeni. Pyesni pedagog, pyesni student, dhe thoni, domethënë, mos të merremi me themelusët e ati mendimi që janë të hershëm. Le të marrim periudhën e viteve 30. Ose periudhrat të tjera, vite të tjera, le të më them kush është të marrim një mitat frashri, kush është Vangel Koça, kush është Anton Arapi, kush është Benedikt Dema, Kal Gurakuqi, që janë një për Anton Arapi, që janë personalitete, kush është Eqerem Bej Vlora, disa studius, gazetar, pedagog, edhe politikan, një pjesë e tyre. Ja, nuk mund ta mohoj se edin. Të pjesët studentët, nxënësit në radhë, do t'i përgjigjen, të merë përfaqësues të këtij mendimi. Unë nuk i vë dorën askujt, do t'i përgjigjen, se kam provuar u dhe nuk dinin kush është themelusi gazetarisë shqiptare? Kush është Jorgji Meksi? Që ka qenë një gazetar brillant në vitet, duhet ta studioj, sidomos studentët e gazetarisë. Duhet ta mësoj fëmijët tanë, pasardhësit tanë, se ne kemi pasur shkollëra të tilla mendimi, sidomos ajo e viteve 30, të cilat kanë qenë konkurente në Ballkan. Ndryshonin vizionet e intelektualve shqiptar nga vizionet e intelektualve serb. Në programin e ushqiptarizmës ishte ndërtimi një shtetit racional, me orientim perëndimor, me tolerancë fetare, ndërsa në programin e zenitit serb, ndërtimi i shtetit serb me orientim rusë, dhe që të mbështetet tek mitet dhe tek legjendat serbe. Pra, ka edhe pikat të tjera në këtë drejtim. Pra, po të bëjtë balafeqim, shikon që ne kishim një koncept tjetër për të ndërtuar shtetin dhe institucionet shtetërore dhe për të ndërtuar një jetë shoqërore. Pra, ne duhet i dim traditat tona, trashëgimin tona në këtë drejtim. Ne duhet të dim dhe të uabëjmë të qartë, pa të pruar fëmijëve tanë, se
rilinda si tani, intelektualit e rilindje son komtare, janë të kalibrit e Europian. Ka shumë njerës sot, që janë të priru, si thosht e konicat, për ulen gjithmon para të huajs. Por radhë par duhet ta dashurojmë të vënd, ta puthim të vënd, pasaj dhe ta ndërtojmë. Pra, ky mendim duhet, sepse këta një përveç të tjera, këta njerës, nuk është se këta u morën me glorifikimin e vlerave tona. Këta njerës identifikuan problemet tona shoqërore, plagët tona, si që quan të mitat frashri. Dhe vundorën në to, dhanë receta, se si mund të zbulohen këto plagë, ose të shërohen këto plagë. Këto plagë, sot janë prezente sot. Cila janë si, na duken si të padush. Të gjithë shkelim mbi to. Të gjithë shkelim. Shqiptarët janë, shikojmë jetën ton politike, që është kaq konfliktuale. Na mungon edukimi shoqëror, që thot Mitat Frashëri, që thot Branko Merxhani. Askush nuk kujdeset. Çfarë programi kanë qeverit, para arse dhe të qeveria aktuale për kulturën shqiptare? Për të emancipuar këtë vënd. Çfarë investime që po bëjë? Me $1 milion është për... Kjo është shtet. Pra, këte i fillon ndryshimi. Këte i fillon rilindja. Këte i fillon rilindja. Duhet të njojmë nga i kush jemi, nga vim, dhe u mendoj se niveli këti mendimi është elitar. Ne se bëjmë do të ka temat të cilat ne nuk i trajtojmë fare sot. E qartë, ju falenderoj zoti Kulla, do doja të kishim folur dhe pak më shumë për gjithë të vepër voluminoze, po kjo ishte minutazhin në dispozicion. U të falenderoj që shfrytëzuam këtë hapësirë, kur të jetë nevojshme, unë jam i gatshëm. Faleminderit. Isha me akademikun, botuesin dhe studiuesin Triçim Kulla për të folur për veprën e tij më të fundit, një vëllim, pra një botim voluminoz me tre vëllime për sa i përket enciklopedisë antologjike të mendimit shqip periudha 1807-1900. E 57, ju kujtoj shikues të nderuar në fund të kësaj bisede se për të informuar në çdo moment të ditës, ju mund të klikoni në faqen tonë të internetit oranews.tv për të gjetur aty informacion që updatohet minut pas minuti. Ne bashkë do të ndajemi këtu, faleminderit për vëmendjen. Aty ku ngjarja ndodh. Informacioni e bën jetën më të mirë.